Përshëndetje, nxënës të dashur. Unë jam mentor Hajrizi, mësimdhënës i gjuhës Shqipe. Të gjithë kemi dëshirë të bëjmë fotografi. Madje sot, në për rrjetet të ndryshme sociale, qarkullojnë fotografi nga më të ndryshmet. Po pikrisht, sot do të mësojmë për artin e fotografisë. Vazhdojmë me rezultatet e të nxënit për orë mësimore. Njeh artin e fotografisë. Bën krahasimin e fotografive ndër vite. Flet për vlerën e fotografive të para. Fjalët kyç, art, fotografi, tradit, Pjetër Marubi. Teksti mësimor, Leximi letrar 8, faqe 171. Vështrojmë. Çfarë po vështrojmë tani? Po vështrojmë disa fotografi. Këto fotografi janë shkrepur në periudha të ndryshme. Dhe kur se cilën e vështrojmë veç e veç, e shohim pra se ndryshon nga fotografia tjetër. Pra, vetëm kur i vështrojmë fotografit, e dim se këto fotografi janë realizuar në periudha të ndryshme. Ky në fakt, është arti i fotografisë. Arti i fotografisë shqiptare. Kush është ky që po e shohim tani në fotografi? Dhe çfarë duhet të dimë ne në fakt për të? Është Pjetër Marubi. Dhe tani ju do të mësoni për të dhe për artin e fotografisë së tij. Fillet e artit të fotografisë shqiptare janë më të hershmet nga ato të popujve të Ballkanit. Pjetër Marubi, italian, kishte marrë pjesë në kryengritjet të udhëhequra nga Garibaldi. Ishte arkitekt, skulptor, piktor dhe fotograf. I ndjekur nga Italia, vendoset në Shkodër rreth vitit 1850 dhe nis veprimtarinë e tij. Fotografitë e para jashtë studios nisin që nga viti 1858. Me rëndësi është se nga Marubi kemi trashëguar fotografi të ngjarjeve të rëndësishme, lidhjes shqiptare të Prizrenit, kryengritjes së Mirditës e ngjarje të tjera, të cilat u publikuan edhe në faqet e gazetave më të njohura evropiane. Studio Marubi ishte ndër më të njohurat në Evropë. Pjetër Marubi, për të vazhduar punën, zgjodhi dy vëllezrit, Matin dhe Mikelin. Ky i fundit, Kel Marubi, jo vetëm u bë trashëgimtar i studios Marubi, por i akaloi edhe mjeshtrit të tij. Nga ai kemi trashëguar fotografi të njohura të kohës si Fishtës, Migjenit, Azem dhe Shote Galicës, Kolikit, Gurakuqit, Azdrenit, Ded Gjolulit, Nolit, Mbretit Zog e shumë figurave të ndritura, por edhe pamje të mjediseve të ndryshme shqiptare. Fotografi më të hershme nga Kosova kemi trashëguar nga Marubi dhe pas ardhësit e ti me një vlerë artistike si ngjarje të njohura lidhja shqiptare e Prizrenit, pamje të Prishtinës, të Gjakovës, të Pejës, fotografi të njerëzve të zakonshëm me kostume kombëtare,
pamje nga jeta e qyteteve dhe fshatrave, peizazhe dhe pamje të tjera nga jeta shqiptare. Kelly ishte edhe patriot. Përveç fotografisë që e bëri të njohur në Evropë, ai ishte veprimtar i lëvizjes për pavarësinë e Shqipërisë. Punën e tij do ta vazhdojnë me përkushtim Gegë Marubi, i fundit i familjes Marubi, i cili vazhdoi traditën e familjes së tij deri më 1984. Në studion Marubi, këtë art e mësuan edhe Kol Indro Meno, artist i gjithanshëm, sidomos i njohur për portretet e tij, si dhe njeriu i parë në fushën e kinematografisë shqiptare. Mjeshtër të tjerë të talentuar të këtij arti janë edhe Mandi Koçi, Jani Ristani, Mihaj Popi, Ali Bakio, Niko Stefani, Misto Cici, Petro Dhimi e shumë të tjerë, të cilët u shkolluan në qendra të njohura jashtë Shqipërisë dhe krijuan vlera në artin e fotografisë shqiptare. E gjithë pasuria e familjes Marubi në vitin 1970 i ka kaluar shtetit shqiptar dhe sot mbrohet me ligj si vlerë e madhe kombëtare. Arti i fotografisë vazhdon të zhvillohet edhe sot nga artistë të talentuar shqiptar. Dhe tani po shohim fotografi të ngjarjeve të mëdha historike, të figurave të njohura, të cilat edhe i përmendëm më parë. Por gjithashtu, kur shohim këto fotografi ose kur i vështrojmë këto fotografi, ne po shohim edhe personazhe të tjera, po shohim njerëz të zakonshëm. Pra, po flasim për artin e fotografisë, po flasim për figura të ndritura, personalitete të shquara, ngjarje historike, njerëz të zakonshëm e kështu me radhë. Pra, këtë e dëshmojnë më së miri fotografitë e paraqitura këtu dhe arti i këtyre fotografive. Kaq kishim përgatitur edhe për artin e fotografisë. Besoj edhe ju e pëlqeni shumë fotografinë. Bëni fotografi sa më shumë, ruani ato, sepse në të ardhmen do t'ju kthejnë prapa në kohë. Miru pafshim!